Në 24 orët e fundit, kanë rezultuar 18 raste pozitive dhe janë testuar 219 qytetarë. Rastet pozitive kanë rezultuar në Durrës, 7 raste, të cilat janë në një fasoneri dhe janë kontakte të një rastit të mëparshëm. Kemi 5 raste në Berat, përsëri që janë kontakte të një rastit të mëparshëm dhe midis të cilve është një personel shëndetësor. Ndërsa në rrethin e Krujës kemi 2 raste, të cilat përsëri janë kontakte, dhe në Tiranë kemi përsëri 4 raste, të cilat janë kontakte të një rastit të mëparshëm. Pra, të 18 rastet janë kontakte të rasteve të mëparshme të infektuara me COVID, të cilat kanë rezultuar COVID pozitiv. Kjo situatë është një situatë që na tregon që vazhdojmë të kemi raste në vendin tonë, jo vetëm në zonat si Tirana, Kruja dhe Durrësi, të cilat kanë qenë zonat të cilat kanë pasur raste, por kemi dhe në Berat. Deri më tani janë testuar gati 12.000 qytetarë dhe mbi 900 raste kanë rezultuar pozitiv të infektuar me COVID-19. Pavarësisht shfaqjes apo jo të shenjave të smundjes, personat të cilët janë të infektuar me COVID-19 janë personat të cilët mund të infektojnë të tjerët. Prandaj, duhet të jemi tepër të kujdesshëm në të gjitha marrëdhëniet midis qytetarëve, në lidhje me rregullat e higjienës dhe në lidhje me rregullat e distancimit social. Askush nuk duhet të neglizhojë jo vetëm shenjat e smundjes, por edhe ruajtjen kur nuk kemi pasur shenjat të smundjes. Pra, në qoftë se dyshojmë që kemi pasur kontakt me dikë, apo të ruajmë të gjitha masat e distancimit fizik dhe ati social, dhe rregullat e higjienës. Kjo është tepër e rëndësishme në këtë moment, kur kemi hapje, kur kemi hapje të bizneseve, kur kemi qarkullim të njerëzve, pra është një situatë e cila duhet na bëjë më të përgjegjshëm.